Xhuliana Nura sërish në një reality show. Vajza e cila u bë e njohur në Big Brother VIP Kosova, sërish ka vendosur që të marrë pjesë në një reality show tjetër. Se për çfarë bëhet fjalë, ndiqeni videon në vijim. Guys, nuk është tjerë dhe zonin sot, se kena po të xhirime që yhy, do të thotë shumë. E, pak a shumë pe dini që jena tu e xhiru një reality show që merr për herë të parë e, shfaqet premten premiera është, do thot pe djesh, nëse kum hongër mëngjes një croissant që ma ka bo nona pasulin gati, domate, edhe me boftë mirë. Super buk, s'ko me pasul, kjo është dhe me definitivisht një gjë shumë e mirë dhe shumë e shëndetshme. Kështu që ju pres premten Royal Mall në premier, ka me pot normal pije, fashion show, red carpets, po gjithashtu del në YouTube, ju që jeni jashtë vendit ose s'muni me ardhë, YouTube muni me këshy në kanalin tem.